Këto banditë dhe dëgjoni ju xhabaft. Dëgjoni xhabaft këtu. Dëgjoni këtu. Ju kriminelë që nga banda e Erion Velisë shndërroheni në bandë e këtij e të atij. Mos kërcënoni qytetarët e Vorës, se u jap fjalën e nderit, se vend mbi tokë nuk do të keni për terroristë, për terroristë. Ju keni mbështetjen e një delinkuenti që është kryeministër, keni mbështetjen e një njeriu që s'ka ligj as moral për karrigen e tij dhe bëj ushtarë të tij, por ju garantoj se te Erioni do shkoni dhe bashkë me ju do vijë dhe Edi aty. Ju garantoj se javën e parë të qeverisë do shpalli organizatë terroriste dhe forca e ligjit, forca e shtetit do të jetë e pamëshirë ndaj jush. Vidhni, plaçkisni me ndihmën e shtetit çdo ditë dhe tani dilni për të tremb qytetarët për vota. Mjerë ju ç'do pësoni. Ja u them unë, jo ju në Elbasan, në Durrës, Shkodër, kudo që jeni. Soji juaj do shpallet terrorist. Mbajeni mend këtë.